Ministri e Drejtësisë Etilda Gjonaj në emër të qeverisë shqiptare kritikon punën e prokurorisë gjatë vitit 2018. Ditën e dorëzimit të rekomandimeve vjetore, Gjonaj deklaron se numri i çështjeve të hetuara dhe të dërguara në gjyq për veprën penale të korrupsionit për këtë vit është shumë i ulët. Nga të dhëna për vitin 2018 rezulton se ka një ulje të numrit personave në hetim, pavarësisht rritjes së numrit të çështjeve të korrupsionit në krahasim me vitin 2017. Është pikërisht dërgimi për gjykim një numri të vogël të procedimeve penale, rreth 8.6% të numrit total të çështjeve të regjistruara. Gjatë vitit 2019, prioritet do të jetë devijimi i reformës në drejtësi nëpërmjet reformës ligjore antikrim që qeveria shqiptare do të ndërmarrë nëpërmjet një procesi analizues dhe ndërhyrjesh në kodin penal, por dhe në ligjet e tjera. Shefja e akuzës, Arta Marku, u kërkoi drejtuesve të prokurorive në rrethe që të marrin masa për zbatimin e rekomandimeve të qeverisë për luftën ndaj korrupsionit në 2019. Pa një informacion të saktë për jush, ju e kuptoni që është e pamundur që të kemi një informacion të saktë për ministrin. Gjithashtu kërkoj për jush që të vlerësoni me seriozitet situatën në të cilën ushtroni funksionet në së cilin për rrethëve tuaja, duke vlerësuar në kohën e durë informacione që ju vinë nga agjencitë ligjë zbatuse, duke i analizuar këto informacione në bashkëpunim të ngushtë me policinë e shtetit. Dojtë kemi qartë të gjithë që asë një institucion nuk funksionon dot i vetën.